Femnat tepër të bukra, edhe qunat janë të ndryshu pak si stilin. Po. Quna e në, quna. Se ti eshit moj god. E kemi ndo, po. Quna të nga nej burra që më ndërësan. Lemi për ndërësan. Deshta me thonë bitë shka. Se Luli për ndërpreni shumë. Po, pse po më përmend? Nisë kanë. Shumë ndërprerje. Ndërprerje po ja prena fjalën midis skenës ja prena. Po vonisht, me mua atë zotë. Pse e ke nxit një me çdo shëzase? Po nuk e kemi me kon kaçane. Çi tash? Përshëndetje. Po mos e shoh. Shuaj, shuaj as të zot. Shuaj. Biznes dhe merem, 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 Oli, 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 qashtu, mirë ka njës emisioni, mirë ka njës emisioni shumë, Olo, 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 ta shonë zetë, ta shonë zetë shumë, që të si tash, ngomë një mirë. A di si që në dorë sa me dollë për skejnë, e se së përdu me po probleme. Shonë po tash. Eldorado e ko një sensin qëtë. Për ndreqëm pak me Romon Cikave, a ku më bu një surprizë të kotër tamë. Ka një si për Musafirës. Gonës. Edhe një e kom kua. Edhe një e kom kua. Edhe një e kom kua. Edhe që orë një Musafirë, e kina. Ajë që më bëjtësira për fundë. Që e loa, djemë që ka njës me mësu i herë, thëshin këtë Eldorado, që ka ti mos jelë qërë. Që e loa, special. Që e. Bëjtësira për fundë. Fanderit qërë. Kështë e t'ilu nga devotët e fërkat, a disë si në orë për fërka, asë një në orë për më njoftu. Po, po. Për i maki janë? Po. A unë kështë e për fërka? Ja, për fërka jo. E këna UFC-në është ringo, e këshën me kandiduhin në rëngë në të të rëj. Për këtë, bravo, e këmë njësë shumë bukër sonte, besoj që qikat për njënë. Si me ma një zemra që këmë orë një mësafira, në që e kodër i këmë. Shumë bukë, e kemi edhe një emision, madam, dile vash për 4.30, edhe që në tri vajza bukuroshe, këtu në First Channel, mos harroni me po edhe atë emision. Do t'ja njësi me konfliktin e javës e kalume. Konflikti javës e kalume, do të thëtë gjithë ju që i kini përsel këta djemë, edhe këto vajza kanë Instagrama. Shpesh përmes Instagramave të tyre hyjnë live, folin me fansat e vetë, shpesh e qëllojnë, po edhe ma shpesh e të projnë. Javën e kalune ka ndodhë një konflikt në mes të Lulit edhe Dardit, unë e ju kom thonë mësinin e përlajme me boksi probleme, po ja kom përmtu Lulit, sepse Lulit është shumë i prejkon, është dali shajton shumë për jati, ja kom përmtu Lulit edhe do t'ja përmtoni edhe ju një 2 minutës, ka me folë veçky pa ju përzi kërkush, kina mingu. Masa nej, kush do që ka me folë dishka, do të shojmë ja ja fjallin. Sa se ka një stave, dishka me ndëry dishka. Gajshpa, jo, pritje. Eshtë një minutë, kur s'ka me ta në ullë, laj streamin. Publikisht për të vëmë kur. Pa ti me se kanë, me se nalë. Di që kejnë YouTube-a ka mu qupë esh, nuk ka me nëllë kur. Po vish regullat. Besë për i noti që i një gjupë për që të laj streamin të emë. Kur s'ka me nëllë. Kejti një gjupë, Valenu në di ma mirë, kejti një gjupë. Edhe këto të kamë nëllë që e këni bo që të kamë e më shumë ko. Ti që të cuar, ti ki me folë masa nej. O, ka me folë apet, ku du. Edhe na, ju vështë Lulit, po krejt që jam i respektu që të kynë, do me thunë këtë që kanë me thunë, na e rëpinë që kina milion me folë. Ka regula. Se jam e ndëry asë një onë, që le të e sëqarën mirë këtë punë. Ka regula, edhe mësoj Dardë, mësoj Dardë. Dardë, ma se tesh atë e jam atë buka të botë, këmë thonë mi vesh atë unë. Unë muna me vesh. Këtë në vajnë anë që shtë trupi më në vesh. Grenit, jë gjopën e në vajtë. Dardë, li mikrofonin, jënë 2 minutat e cilat do t'i ngëni të gjithë. Nuk kini me u përzi kërkosh, momentin që përzi e në ali emisionin. Ka regull, Dardë. Dardë, vesh me jafë fjohë. Dardë, që t'fojnë. Ka regulla. Ka me folë, mas të ti folë 2 minuta. Me posë regulla, asë një sekundë që të nësutje se k Asë të mos falë. Qëtërkosh e të në reglat. Qëtërkosh e të në reglat. Qëtërkosh e të në reglat. A dalë se ti si ti problemet e tonë, aja. Problemet e tua mos i zgjëllëti me femë, në ollë vëkshi. Më të antirë të pikën të kosh në vëkshi. Ollë vëkshi. Ollë ollë vëkshi. Problemet nuk i zgjëllë me femë, po me këta. E prit në rrën. Prit në rrën. Bo me të respektu shumë. Ote asë mështë. Ta dini... Qëci! Zonë si bilin ngonë. Qëci! Ta dini... Janë shëjtë të nëgjunin me herë mësusë. Normal. Për mësusë. Bërë, banë janë zanë sa në poqë. Për tomën e qëci, qëci. Po mësusë për ketë nuk ka kërkosh. Bërë, qëci. Do më thonë ju në ketë aspekt. Unë nuk dëry kur, po mësusë për mu nuk ka kërkosh. Normal. Për një ju Qka do që folë një sonte, kur gjo nuk o me këput. Mos me nëni
që mundi me më thonë këpute. I këputi veç, i këputi veç fjallë të cilë produksionit e vendosë. Që citash? A shkojmë? Erës, Dardi, të gjithë kini me shujtë. Këtë mikrofonat i nalë për 2 minuta, mikrofoni veç i Lulit do tjetë. Mas Lulit, ja japim fjallën ati që ky ka mishë sulmu mas shumë ti. Urna. Unë e këmë posë, unë e do me thonë jam gjatë gjithë djovës, jam koni shqetsum shumë. Nuk është arsyja që unë e kam diçka keq me ta, po që njëri që luftën do me thonë mi posë 4.000 vetë, 5.000 vetë live, edhe me hi me bo gjestë e mu deshë sulak, njo, mi qita të b***t që i ka si si prësh, dë, tani e ka pa të që jash zakonisht ti mos lejo, mos fal ashok, se un jam të fol. Kjo është ofendim. Un jam të fol ashok. Mos dërhyj se un jam të fol. Nala mikrofonin ashok. Valon. Ka problem. Ja, po problem. Jam të fol tani fol. Çka fjalë të cilat nuk janë për televizion, un do t'i kuptoj. Ato un e vendos, jo jo. Hajt. Tani i ka u bë me shok, ka ina ka shok, ka motra ka rapt. E dyta. Kënde ka shok. S'po prana, s'po duam përmena, apo? Okej. Okej. Në qofë se një djollë, së kur kë, veshët serios me katlik, e i thot veshët serios, du me posë trunin matë këfjellë edhe më kunë maj respektushë, me jo trunin e peshkit, se ku ta veshë këtë katlik dje që i zotni njëri, e ju me dollë para 4.000 vejë dhe me afsho njerëzve mutrat, me ndzerë me pi, sene që s'pijen aty në live stream. Se është more, i kom thoni që nërë emnin temë zdu më ma përmen live stream. Kë nuk mundët me rritë që kush më rrim pa ma përmen emnin lullzim aty. I kom thoni mësë më falë për mua, kur? Kur i kom thonë mësë më përmen emnin, barë shka dush. Hina pronë të lejimin live, edhe ja tha a që të kam thamë. Eja, di shka da me thonë, kjo është kremë, vlo. Kremë është. Më fali, këta me bënë zvicër, këta me bënë zvicër. Që që ishtë dhe ishë blokë, që fmi është, dhe kjo, njëjtë me thamë. Nëse jam analist, mi thamë dhe kjo. Kjo nuk është hajgare, kjo nuk është hajgare. A jam të full, a jam të full drejtë. Po, këtë full për më tu, kam drejta me rrejtë shë blokë, mi abo rafsh, kështë të krejtë. Je të full fjallë të cilat edhe nuk dalit televizion. Kam me full hajone, se kjo është Xpori me full kë, se përmenun që janë të desh njerës, a nuk e din se sa ofendimet janë të mu. Këta hine për cilin 11 vjeqort, 12 vjeqort. Thët jam rrit, këta jam rrit. Do të me post në Instagram rrit e sociale një karakter të furt. E jo me dollë mi ofendu njerës, se një budollë dollë në këshurin këtë bota, po s'ko karakter. Kësore, 115.000 vjeta po më njekin. Pret, Dardi më së full. Se di, mërë vërë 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 me full, po lemin du me shti me full në vend temin pak, se edhe kjo e din gjore në ketë. Du mi alon për parësi në të full lemin. Full lem? Full ketë, që i shokun punë. Dardi, masë nëjti, a kryin këta i herë ketë. Se vërtet që i tha Luli. Po? Që në ka fiki me shok të vetë. Ju ka shok shumë? Po. Okej, me shok të vetë. Po, në mbas e ka nërë live streamin, ka marrë në thirën telefon, më ka thirën personalisht, më tha këna vojë gare. Fshije për Youtubës, fshije për Youtubës, që me fshije që me hekë në ato në këna. O kry, që ta dhe, mirë. O kryetën. Lemi? Jo, në personal jo. O kryetën.